Gjatë inspektimit në qendron shëndetësore të hapur në radhi Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu, tha se me planin e integruar të masave garantojnë shërbimin 24 orë në zonat turistike. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu ishte sot në qendrën shëndetësore në Radhim, ku inspektoi nga afër këtë qendër shëndetësore. Ajo u shpreh se do të garantohet shërbim 24 orë në qendrat turistike. Qendra shëndetësore verore e Radhimës është një qendër e mirë pajisur, ashtu si të 28 qendrat e tjera. Ju besoj që arrim një standard shumë të mirë dhe gjithashtu në koordinim me qendrën kombëtare të urgjencave numrin 127 bën të mundur dhe referimin në spital për raste të cilat nuk mund të trajtohen në qendrën shëndetësore. Ministra konfirmoi se të gjitha qendrat verore vijojnë të jenë të pajisura me 52 lloj barnash dhe 26 lloj materialesh mjekësore. Sipas ministres, nga data 1 qershor deri 20 korrik 2019 janë kryer gjithandej rreth 19.000 vizita dhe trajtime mjekësore dhe vetëm 345 raste janë referuar në spital. Qendrat verore mbështeten nga 18 autoambulanca përgjatë vijës bregdetare dhe zonat malore, edhe spitalet pranë zonave turistike janë me shërbim të përforcuar. Të gjithë shërbimet në zonat turistike po koordinohet nga urgjenca mjekësore nëpërmjet numrit unik 127.